Γλομπαλισμοί δε Ορθοδοξία, στουντίμε το προκουπίμι το Ορθοδόξ, με αυτόρ, κρυεπισκόπη Τυράνας, Ντούρσιτ δε Υγής Σύπρης, προφεσόρ δοκτόρ Αναστάς Γιαννουλάτος, πίεσα εντύτ. Në pjesën e partë të nderuar dëgjues, ndoqë temën drejt një bashkësie mbar botërore, mundësitë dhe përgjegjësitë. Dhe u ndalëm më saktësisht tek nën temat, kundrejt faktorëve shekullar, indiferent në aspektin fetar. Sot do të vazhdojmë me nën temat rreziqet dhe shtrëmbërimet e çuditshme të qytetërimit modern. Nga bashkësia mbar botërore drejt një bashkësie të dashurisë. Si dhe do të prekim fillimin e temës drejt një shoqërie dashurie, vizioni dhe përpjekja e Krishter. Rreziqet dhe shtrëmbërimet e çuditshme të qytetërimit modern. Është mëse e qartë se forcat e shekularizuara që nxisin me vendosmëri afrimin mbar njerëzor, njëkohësisht krijojnë stimuj të rinj të fuqishëm për çarjeje dhe izolimi, probleme të reja kërcënuese, për shembull, qytete të mëdha të frikshme dhe të shëmtuara, aleanca financiare të neveritshme. Dhe shumë pyesin veten, nëse ecim drejt një bashkësie mbar botërore, apo drejt krijimit të një mase të shkrirë mbar botërore. Si rreziqe dhe shtrembërime të kulturës së sotme vërehen. 1. Ndjenja antiligjore e forcës dhe një herësh e pafuqisë së skajshme. Ankthi dhe çmenduria vulosin epokën e sotme. Shumë herë mburremi për fuqinë që kemi fituar me teknikën dhe shkencën moderne, por paralelisht, si individ, rrojmë me ndjenjën e theksuar të dobësisë, kur konstatojmë se jemi pre e fuqive të ndryshme pa emër, numra të thjeshtë, ekzistenca ose mos ekzistenca e të cilve nuk ka asnjë rëndësi. 2. Konfirmime për mbizotërimin e lirisë së përgjithshme dhe njëkohësisht përjetimi i mungesës së lirisë individuale. Flitet vazhdimisht për liritë, por miliona njerëz gjenden në pamundësi të plot për t'u shmangur prangave të urisë dhe të shtypjes, të analfabetizmit dhe të mjerimit. 3. Integrimi në familjen mbar njerëzore dhe njëkohësisht ndjenja e izolimit tragjik. Jemi të rrethuar nga turma njerëzish, në përrug, në televizion, në imaginatën tonë, por njëkohësisht na fshikullon egërsisht vetmia, të cilën as pasuria, as komoditeti teknik nuk janë në gjendje ta mposhtin. 4. Për shumë 10 vjeçar, individ, popuj dhe organizma i thurin himn e paqes, por njëkohësisht shumë njerëz pyesin veten: mos vall sa thuhen për paqen nga të fuqishmit, janë thjesht garantimi kushteve të sundimit më komod mbi të pafuqishmit? 5. Afrimi njerëzve nuk do të thot vetëm unitet, por paralelisht krijon shpeshher antagonizma tragjike interesash. Sot konfliktet armatosura po ushtohen në shkallë botërore edhe betejat të tmerrshme të një tipi tjetër, ato ndërmjet grupeve dhe shoqërive financiare. Rastet e mësipërme përmenden vetëm në mënyrë indikative për të theksuar kompleksicitetin e marrëdhënieve të reja që krijohen gjatë ecjes drejt bashkësisë mbar botërore. Tashmë ka kaluar entuziazmi e optimizmit të tepruar se forcat e shekularizuara, të mbështetura në arsyen dhe në teknik, janë të mjaftueshme për plotësimin e të gjitha kërkesave të njerëzimit. Marrëdhëniet shpirtërore të njerëzit rezultojnë të jenë problemet të ndërlikuara dhe të pa eksplorueshme, të cilat krijojnë kokçarje të padurueshme tek truri elektronik. Dhe tingëllon veçanërisht aktuale porosia e vjetër e fes,
për katharsis të zemrës, me qëllim që të mund të përdoret drejt trurin njerëzor. Në këtë krizë botërore, fetë thirren për të ofruar nga vendburimet më të thella të frymëzimeve dhe intuitave të tyre shpirtërore, një qëndres shpirtërore esenciale, por edhe një udhëheqje pozitive. Nga bashkësia mbar botërore, drejt një shoqërie të dashurisë. Më lartë, theksuam se ecjen drejt një bashkësie mbar botërore e përshpejtojnë edhe rrymat indiferente ndaj fesë. Por, kjo bashkësi mbar botërore formon vall një ideal apo një martirizim të ri, një kërcënim të ri, miliarda njerëz bashkjetojnë. Por çdo të thotë kjo? Edhe në përçmendina njerëzit rrojnë së bashku, por këtë bashkim të tyre e kryon kryesisht vendi, afrimiteti dhe çmenduria e tyre. Në zhvillimin e botës së sotme, rolin protagonist e kanë përputhja e interesave, organizimi teknokratik dhe jodhuntia, frymëzimi i dashurisë. Rrezikohemi që të përfundojmë në një bashkjetesë dhe bashkëekzistencë sipërfaqësore, tragjike. Tendenca e unifikimit nuk buron nga brenda, nga pjekuria shpirtërore për gjetjen e njerëzve të tjerë në saj të dashurisë, por imponohet nga jashtë, nga faktor pa shpirt si mënyrë sjelljeje. Unifikimi i këtij lloji i bën të huaj ata që rastësisht bashkëekzistojnë ose i bashkon vetëm për arsye të interesave ekonomike ose politike të përbashkëta. Kjo të kujton një dyndje të madhe njerëzish në trenin elektrik në orët e pikut, ose edhe shtrëngimin mbytës të dy trupave në çastin e mundjes. Jo për qafimin e dashurisë familjare që tregon bashkim personash. Slogani drejt një bashkësie mbar botërore nuk është një ideal i mjaftueshëm. Një bashkësi mbar botërore nuk mund të jetë qëllim në vetvete, dhe feja nuk duhet ta lejoj veten të tërhiqet në problematikën dhe mesianizmin e forcave shekullare. Gjithashtu nuk është detyrim i fesë të vërkujën në këtë proces, në të cilin njerëzit afrohen, ose të bëj përpjekje të kota për të ndaluar atë. Por më tepër, detyre fesë është të zbuloj problemin kyç, të tregoj rrezikun e krijuar nga një mishmash social amorf dhe, njëkohësisht, të ofroj zgjidhje alternative për unitetin e një lloji dhe cilësie tjetër. Duke pasur si piknisje parimet e krishtera, problemi thelbësor është se si nga një bashkësi e thjesht do të shkojmë drejt një shoqërie dashurie me njerëzit e tjerë, me universin, me realitetin suprem, dhe kjo është bindja jonë. Në këtë pik, kontributi fetar ndryshon rënjësisht për nga cilësia dhe rëndësia nga i faktorve jo fetar dhe mbetet i pazëvendësueshëm. Shtylla vertebrore e mendimeve që pasojnë është drejt një shoqërie të dashurisë, në kuptimin e një shoqërie organike personash të lidhur nga dashuria dhe jo thjesht të një forme bashkëekzistence individësh. Drejt një shoqërie dashurie, vizioni dhe përpjekja e krishter. Në kushtet e sotme të qytetërimit teknologjik botëror, shfaqet një krize të mërshme lidhur me autenticitetin e njeriut.
një kriz identiteti. Fet, me qëllim që të ofrojnë fjalën thelbësore në këtë çështje, kanë për detyrë që t'i japin përgjigje pyetjes. Ç'është njeriu? Që në një farë mënyre e te i kalon për shkrimin biologjik dhe mekanik. Kontributi vendimtar i krishterimit në këtë pikë kryesore është se ai zbulon personin dhe nevojën e integrimit të tij në një shoqëri dashurie. Me tmerr konstatojmë se në rrugë, në punë, në familje, shtohen maskat dhe zhduken fytyrat. Njerëzit kanë role zakonisht të pashpirt. Ata ngjajnë me pajisje makinerish dhe nuk janë persona. Shpesh të krijohet përshtypja se gjendesh në një ballo me maska, ku pjesëmarrësit fshehin identitetin e tyre, por me një dukuri origjinale. Sa herë që hiqet një mask, zbulohet një mask tjetër. Në një kriz autenticiteti të një lloji të tillë të njerëzit, bashkëtesa nuk mund të bëhet shoqëri. Sipas pikpamjes së Krishterë, ndonë se njeriu është krijuar si pas ikonës, u degenerua, si pas thënjes së Shën Grigorit të Nisës, në një mask të shëmtuar, kur refuzoi të pranonte një shoqëri dashurie me Perëndin dhe shpërdoroi natyrën e vetë. Por, për të kuptuar pikpamjen e krishterimit mbi njeriun, historinë dhe shoqërin, do të duhet që të referohemi sistematikisht rënjeve theologjike të besimit. Vetëm atëherë do të zbulohet plotësisht se si i Krishteri, duke marrë nga kuintesenca e besimit të tij fetar, i kupton premisat dhe rënjet shpirtërore të unitetit njerëzor dhe se si frymëzohet nga ato në vizionin dhe përpjekjet e tij për bashkësinë mbar botërore. A, në këtë pikë do të duhet të bëhen dy sqarime. Në botën e Krishterë, si edhe në grupet e tjera të mëdha fetare, ekzistojnë teza të ndryshme me emfaz të veçantë dhe nuk është e mundur që në këtë manual të shprehet i gjithë konsensusi i tezave të Krishtera. Tezat që përshkruhen më poshtë janë kryesisht të një theologu ortodoks, i cili përpiqet që ta ketë hapur horizontin e tij ndaj shqetësimit mbar njerëzor. B. Qëllimi ynë nuk është të adoptojmë formulime neutrale nga ana doktrinale ose të përdorim një gjuhë që nga pikpamja fetare është pa ngjyrë, sepse një gjuhë e këtij lloji nuk është as e vërtetë dhe as nuk reflekton pikpamjen e një grupi fetar ekzistues. Sigurisht, disa parime të Krishtera, si ato për Trinin e Shenjt, Kryqin, Ngjalljen, përbëjnë skandal për njerëz të feve të tjera. Por, për besimtarin e Krishter, ato përbëjnë fuqin mistike për mposhtjen e egoizmit të vetë dhe për përpjekjen e mundimshme për një shoqëri dashurie. Në këtë fazë mirëkuptimi reciprok, fjalën e parë e ka analiza e frymëzimeve tona më të thella fetare dhe jo kërkimi i një emëruesi të përbashkët artificial. Problemi nuk është që, si individ, të tejkalojmë në të folur qarkun ton të mbyllur fetar për të takuar me të tjerët, por të hapin dyert dhe dritaret e sistemeve tona fetare nga brenda për të lehtësuar shoqërinë e vërtet me të gjithë njerëzit. Të nderuar dëgjues, në leximin e librit Globalizmi dhe Ortodoksia, sot ndoqet nën temat rreziqet dhe shtrembërimet e çuditshme të qytetërimit modern dhe nga bashkësia mbarbotërore drejt një shoqërie të dashurisë. Si edhe filluam të prekim temën
drejt një shoqërie dashurie, vizioni dhe përpjekja e krishterë. Ndoqët, globalizmi dhe ortodoksia, studime të preokupimit ortodoks, me autor, kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, profesor doktor Anastas Janullatos. Pjesa e dytë.